Të ndërruar shikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar më tutje në rjedhën e emisionit dhe sigurisht që tani radhën e ka i ftuari apo personaliteti i ditës për sot. Në fakt ai është artist, është profesor i muzikës, është këngëtar. Do flasim për projektin e fundit të realizuar, por edhe për bashkëpunimet dhe për projektet e tjera. Në një linjë të drejtë për drejtë virtuele përmes video Skype do të kemi vetë artistin që është i njohur, domethënë me emrin e tij artistik Snow Black, por që quhet Agon Xhemaili. Përshëndetje profesor. Përshëndetje, Ariana. Faleminderit që pranuat ftesën për të qenë pjesë në emisionin ton dhe për të bërë në një platformë dhe promovimin e projektit tuaj të ri. Faleminderit që ndatë kohë dhe për emisionin ton. Faleminderit për ftesën. Do flasim fillimisht për çështjen e projektit të fundit To The Next titullohet ky projekt. A mund na flisni pak se nga ideja deri tek realizimi, si ka vijuar kjo procedurë? Konga njerë në fillim me kumë qizu vokalin në studio, ishte si puna e një tregimi, jam kuton evolimi i hip-hopit edhe perceptimi im gjatë krejt asaj periude. Edhe rastësisht një ditë e kom qelë këtë projektin në studio, edhe më lindi ideja të bëj orkestrimin rreth vokalit, që është e kundër pra e punës producentit. Shumica për shembull e bëjnë muzikën në fillim, pastaj vjen e vokalit edhe incizohet vokali në fund, e kupton? Po, në fakt, çfarë lloji muzikës është përdorur? Ne do ta dëgjojmë në fund të emisionit këtë këngë, por fillimisht mund të flisni pak më tepër në lidhje me çfarë muzike është përdorur në këtë klip, domethënë çfarë lloji? Gjandri është hip-hop normal, është dikun të elektro-hip-hop edhe industrial. Sa ka qenë sviduese dhe vështirë për të realizuar një klip i tillë, dhe në përgjithësi sa është sviduese të realizuar një klip? Tash kong, për klipin kemi folë me regjisorin, shumë shpesh kemi folë, kemi bo edhe koncepte, karte dhe studio, shpesh për një bashkëpunim. E të është rrëz gjitha saj që të kemi folë, në fund të regjisori doli me këtë me këtë ide regjin edhe vend idejnë, po, regjin edhe vendin ku do të incizohet, edhe qashtu. Sa e ndarë të kënaqur nga puna gjithë këti klipi? Jam shumë i kënaqur. Shëqëria si e mirë priti? Po mirë, shumicës kolegëve, shokëve, pa kumë dërgu klipin edhe më herët, amë kuptam, për feedback. Ju keni dhe projektet e tjera të realizuara. Unë fillimisht dua pak të flasim në lidhje me bashkëpunimet të cilët ju i keni, me bashkëpunëtorë, me artistë, me emra shumë eminente të estradës në Maqedoni, në Bigjitha. Mund të flisni pak për këto bashkëpunime? Po, më herët e kom pas një këngë me Elena Risteskën, një tjetër me Adrian Gajën. Në atë kohë kemi qenë të ditë në Top Fest, mos gaboj 2009 dikund. Unë e kom pas këngën time, e incizuar të Darko Dimitrov, kurse Adriani në atë kohë punonte me Robert Bilbirov, edhe Roberti paziri në telefon për një bashkëpunim me Adrianin, që morën pjesë të ditë në Top Fest. Po me Elena Ristevskën si lindi bashkëpunimi? Me Elenën është një prallë tjetër. Konga ishte gati, ishte një artist tjetër në kongë, dhe Darko e lindi me idejnë që të fusë Elenën si featuring në kongë për arsye të publicitetit. Bashkëpunimet e tjera me këngëtar dhe artist tjerë shqiptar përveç me Adrian Gajën keni realizuar? E kam një me Bim Bimën, Qasidhet në Red. Tash në fund kam një projekt me një Gjerman,
që së shpejti do të realizohet, një tjetër me një shok timin të ndjerë, që do të publikohet së shpejti, edhe me ca tjerë që tash për momentin së kujtohen. Me gjitha, cilin bashkëpunim më tepër do e kishi përmendur si më të veçantë kushtimisht tënë, sepse të gjitha bashkëpunimet sigurisht që kanë vlerën dhe peshen e tyre, por me të cilin keni pasur le themi më shumë suksese? Unë mendoj që ti tani me Adrian Gazhën ka pas shumë sukses. Me gjitha ta edhe tjeret kam pas momentet e veta si bashkëpunime. Ju përmendët pak më herët edhe qështje në Top Festit. Në mund nga flisni pak për pjesmarjen tuaj në për festivalet të ndryshme dhe sa realishti vlerësojnë ashtu si që duhet artistet në për festivale qoftë nga ana e juris, por edhe qoftë nga ana e publikut? Në shumë festivale s'ku marë pjesë, ka qenë Top Festit tash me dy këngë, një vetë edhe një Adrian Gazhën edhe një në këngën magjike, me një këngë timen, s'ku marë pjesë në festival për shmim mas një, vetëm për pjesë marje, këshu për... Po, me gjithatë, si artist, vlerësoni që janë vlerësime të duhura në për festivale këtu të këne, por në përgjësi edhe në mbarë viset shqiptare? Besoj që janë, po nuk do të kisha hi në detaja. Me qenë se ju përmendet disa nga projekte tuaja, cilët janë plane që i keni për të ardhme, në keni ndonjë projekt tjetër që pas këti klipi, apo do të dëshironi që të merë pak i gjatësi këj klip, të ndiqet, të lançohet pak më shumë, e pas taj të keni dhe projektet e radhës? Tash jam i fokusuar në klipin, ka qenë edhe premjera, ka qenë MTV, ka qenë të ejten, në ora 10, edhe besoj të kju është herë e parë këtu në televizionet tona, edhe mendoj në fillim të fokusohem rreth këngës edhe klipit, për rreth publikimit, edhe pastaj në rrath është albumi, edhe disa bashkëpunime. Të tjere, që ndoshta do t'ja lëm kohës dhe sigurisht që kur të rikthehemi në normalitet, do jeni dhe në për studio tona për ti promovuar sigurisht dhe projektet e tjera. Me gjitha që jeni edhe profesor në shkollën e muzikës e theksua më herët. Mund të flisni pak për këtë eksperiencë dhe këtë përvojën tuaj me nxënësit, sa i përkrahni dhe sa i mbështesni të rinjët të cilët kanë talent për artin, për muzikën. Po është knaqësi të punosh me fëmijët, unë si prind i kam dy fëmijë edhe komunikimi me fëmijët është i veçantë edhe është interesant se është një simbioz, duke i mësuar fëmijët e mëson edhe vetë njëtë në kohën, të tamë. Përvejt, ju përmendet se keni dy fëmijë, kanë ata prirje për muzikë, janë rritur në një frimë muzikore në shtëpi, më ndoni që të ardhën dhëtë bëhen këngëtarë? Vajza i ka 7 muaj, ende nuk dim për vajza. Jali ka prirje edhe është këshu, është i zonë shumë, edhe tash e këmë registru në shkollë muzikës, në piano, edhe shohen. Me gjitha që do të kishë i dashur, sigurisht që të të trashëgoj muzikën nga jati. Po muzikën e ka në ta, në kultanë. Ta është më varet për i dëshirës aktive, a dhe duen të vazhdojnë në traditën. Në fakt, ju keni realizuar tani një klip një ko, le ti themi t'jash zakonshme, gjatë gjithë kësaj periude të pandemis. Ka qenë kjo një sfit tjetër pak më vështirësi keni pasur për të realizuar klipin në këtë ko, duke krasuar me kohën kur keni realizuar projektet në një ko, ndoshta në kohëra më të mira? Po, kështu, këtë ko, 2-3 muaj, sa zgjati e kom shfrytzu për kreativitet, kom punu muzikë, jo vetëm këtë këngë, edhe klipin, po edhe këngë tjera, kom kuton. Edhe për artistin, ne edhe ashtu jemi të izoluar, rrim studion, në për studion ma shumë edhe mësherë, që nuk ka pas në një ndryshim, kom kuton. Dhe më thënë që qitë kohës keni pasur më shumë kohë të ti përkushtoheni muzikës dhe ka qenë ndoshta kjo një pozitivitet për juve sepse keni realizuar pak, le ti themi, më spontanisht punën e projektit, e klipit.
Më gjithat, ne po bisiduam pak më herët edhe për planet e së ardhme, së unuroj që në kohra më të mira ju të realizoni dhe projekte të tjera, por më intereson, e përmendem pak më herët edhe përkrahjen familjare, që ju vajepni, përkrahjen faktikisht të rinjve që ju vajepni, por më gjithat ju në fillet tuaja të para keni pasur përkrahjen familjare, përkrahjen e shoqërisë, në hapat e parë në muzikë, ju kujtojnë ato emocionet e para? Duke marë parasysh, për shumë prind të dyti kam muzikan, e kom pas përkrajen e babit, prej vogër, edhe se kom pas kohën, për artistin është më rëndësi ta kesh kohën, am kupton, edhe e kom pas krejt kohën që kom mund të punoj kreativisht për atë që duhun, am kupton. Ndërkaq për të gjithë ata artistë të ri apo të rinjët, studentët që dëshirojnë të hudhen në ujrat e muzikës, çfarë duhet të kenë parasysh kur të marrin hapin për të qenë pjesë e muzikës në të ardhmen? Do kisha dash të jenë më original edhe mos kenë tur prej vetvetes edhe prej vendit prej ku dalim, ku jemi, edhe më pak të kopjojmë dhe të kemi originalitet ma shumë. Pa, sigurisht. Profesor, në që fëse keni diçka tjetër ju përshtuar edhe për në fund në lidhje me muzikën, apo projektet cilët ju i keni realizuar, basen du një falenderim për të gjitha ta cilët ju kanë ndihmuar dhe keni bashkëpunuar me to. Unë mendoj që i prekëm nga pa krejt temat qarë kishim për të diskutuar. Ju dëshiroj artistëve të ri sukses edhe shpresoj të ndryshoj diçka me artin që e bëj. Atëherë, ne ju falenderojmë shumë për të linjë të drejtë për drejtë sot, sepse ndatë nga koha juaj për të jenë sot pjesë emisionit tonë. Ju dëshirojmë shumë suksese dhe ju përgëzojmë për projektin tuaj të fundit. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, pra kishim kështu në një linjë të drejtë për drejtë vetë profesorin Agon Xhemaili, i cili njihet si Snow Black edhe me emrin e tij artistik. Kurse këtu do të ndjekim dhe projektin e fundit apo klipin e realizuar dhe rikthehemi në studio.